Për para mes ditës së 19 prillit, ndaj biznesmenit Ardian Ikulaj pati një tjetër tentativ për vrasin e ti, por 6 akuzuarit nga policia për ekzekutimin mafios e arritën qëllimin e tyre vetëm 3 ditë më vonë. Edmond Haxha dhe 5 shtetas të huaj bashkëpunuan me njëri tjetrin për të vrarë Ikulajn brenda lokalit të ti në Shëngjin, dërsa gjykata ka dhënë masën arrest me burg në munges për të gjithë. Haxhia, i cili mban edhe shtetësinë shqiptare dhe atë britanike, është ai që ka porositur dhe financuar atentatin mafios. Ndërsa Stephen Hunt, shtetasi britanik që shikoni në këto pamje, kishte detyrën të vëzhgonte lëvizjet e Ikulajt. Ai ka ardhur 2 herë në vendin ton për të marrë informacion dhe më pas kanë bërritur edhe të tjerët. Ekzekutori është ky që shihni në foto, i identifikuar si Ruben Sarajeva me shtetësi portugeze. Lëvizjet e tij vetëm pak minuta para se të futej në lokal për të kryer atentatin janë kapur nga kamerat jashtë. Në vrasje kanë marrë pjesë edhe 4 britanik të tjerë, të cilët pas ekzekutimit janë larguar nga Shqipëria. Sipas policisë, Edmond Haxhi është larguar i fundit drejt Britanisë në datë 20 prill. Ai ka pritur të gjithë anëtarët e grupit në një zonë të errët pa shumë ndriçim në aeroportin e Rinasit. Pamjet e kamerave të sigurisë i tregojnë ata duke dalë dhe duke folur në telefon në mënyrë që të orientoheshin. Grupi i vrasës vë i shpallur në kërkim ndërkombëtar, zbuluar nga një mjet tip Passat i marrë me qira, që është përdorur nga britaniku dhe portugezi që kanë bërë vrasjen. Ardian Ikulaj u vra për gjakmarrje për një konflikt të ndodhur në vitin 1997 mes tij dhe familjes Lekstakaj, porositësi Edmond Haxhia është djali i dajës Elton Lekstakajt.